Kucha Peppa, here's your line for the church. Here's their Kucha Mommy. Then here's their Kucha Papi. Their Kucha Peppa. Biblioteca. Është kohë gjumi. Natën e mirë, Peppa. Natën e mirë, George. Mund të më lexosh një parap, të lutem? Në rregull, po do të lexoj librin Majmuni i kuq. Po ti gjithmonë këtë më ke lexuar. Majmuni i kuq bëri një dush, lau dhëmbët dhe ushtri në shtrat. Po, kjo është ajo që ndodh vërtet. A mund të më lexosh një parap tjetër, të lutem? Tigri blu, meri manga jeshile, pinguini portokalli. Oh, po kjo çfarë është? Bota e mrekullueshme e betonit. Kam kërkuar për këtë. A është libri jot ky, babi? Është një libër që e kam marrë në librari. Çfarë është një librari? Është një vend ku ti merr huaj libra dhe kur mbaron së lexuari, i kthen përsëri. Por babi Dërguc ka harruar ta kthej këtë libër. E kam pasur të libër për një kohë të gjatë. S'ka problem. Mund ta kthesh nesër. Tani është ora për gjumë. Pasi babi të më ketë lexuar këtë historinë. Nuk është një histori kush e di se çfarë, Peppa. Të lutem, ma lexo, babi. Në rregull. Bota e mrekullueshme e betonit. Betoni është një material ndërtimi i përbërë nga rëra, uji dhe aditiv të ndryshëm. Kapitulli 1. Rëra. Peppa, Georgi dhe mami Dërkucja kanë rënë në gjumë. Është mëngjes. Peppa dhe familja e saj mbërriten në bibliotekë. Wow! Sa shumë libra! Shh, Peppa, duhet të mbash qetësi në bibliotekë. Pse? Sepse njerëzit vinë këtu për të lexuar dhe që të jenë në qetësi. Tjetri, ju lutem! Zonjusha Lepur punon në recepcion. Ç'kemi, mami Dërkuc? A do t'i kthesh këto librat? Po, zonja Lepur. Në rregull. Çfarë po bën kompjuteri ashtu? Po kontrollon nëse je sjell mirë dhe nuk e ke mbajtur libra për shumë kohë. Mbase e kam mbajtur të libër pak më gjatë se ç'tuaj. Mos u shqetëso, babi Dërkuc, nuk mund t'i dash keq. Oh, babi Dërkuc, e keni mbajtur të libër për 10 vjet. Babi, pa kujdesshëm. Fal zonjusha Lepur. Nuk ka gjë. Tani mund të marrësh një libër tjetër. Zonja Lepurushe, a ka mundësi që unë dhe Gjorgji të marrim një libër, të lutem? Po, sektori i fëmijëve është këtu. Oh, shiko, përava, lule, fustane të fukura. Përshëndetje, Peppa. Oh, që kemi, Deni? Unë ka marrë një libër rreth futbolit. Që kemi, Peppa? Që kemi, Suzi? Unë ka marrë një libër infermierie. Gjorgji ka zgjedhur një libër mbi dinosaurët. Dinosaurë. Shikoni çfarë gjeta. Aventura të reja në botën e betonit. Ja ku qen ka libri majmunit të kuq. Jo libri me majmunin e kuq, është shumë i bezdisshëm. Po kjo është një histori tjetër. Mund të jetë shumë argëtuese. Vë pas që s'ka për të qenë i mirë. Një herë një kohë ishte një majmun i kuq. Ah, ai bëri një dush, lau dhëmbët dhe ushtri në shtrat. Jo. Ai u fut në një anije kozmike dhe shkoi në hënë. Ai iku në piknik me dinozaurët. Noti në det dhe ngjiti malin më të lartë. Kjo ishte një ditë shumë e ngarkuar për të. Lexoje përsëri. Ne mund ta marrim atë dhe ta lexojmë në shtëpi, Peppa. Por unë doja të merrnim këtë tjetrin. Ose këtë tjetrin. Mund të marrësh tre libra në shtëpi nëse do, Peppa. Juhu! Por duhet të kujtohesh që të sjellësh në kohë. Po, zonja Lefruse. Edhe ti, kujtohu që duhet të sjellësh librin në kohë, babi Dërkuc. Do kujdesem unë që mos të harroj, babi Dërkuc. Po, Peppa. Jam i sigur që do t'a bësh. Ha,